Kryeministri Rama ka firmosur një vendim për t'i dhënë paga shtesë çdo muaj disa drejtorëve, shefave të sektorëve, specialistëve të Ministrisë së Drejtësisë, me argumentin se do luftojnë korrupsionin, kur institucionin e tyre e kanë zhytur në korrupsion dhe mbulues të krimeve. Është vendimi numër 657 datë 3/11/2021, me objekt për një shtesë në vendimin numër 618 datë 20/10/2021, me të cilin Rama krijoi rrjetin e 700 koordinatorëve. Me pagë mujore 680.000 lekë në rolin e përgjuesve varur nga ministri Ulsimanja, që gjoja do zbulojnë dhe raportojnë korrupsionin qeveritar. Sikur të mos mjaftohej me këtë rjet patronazhistësh antikorrupsion, që do përlajnë 476 milion lekë paga në muaj, kryeministri Rama ka krijuar dhe një grup tjetër mbikëqyrësisht të tyre po brenda Ministrisë së Drejtësisë. Në vendim thuhet se me propozim të ministrit Ulsimanja, disa drejtorë, shefa sektorësh e specialistë të kësaj ministrie, të caktuar trajnuese monitorues në sektorin antikorrupsion, përveç pagës do marrin dhe nga 400 deri 750.000 lekë çdo muaj. Paga shtesë, sa një dhe dy paga mujore polici, do të jepet vetëm 25 drejtorëve, shefave të sektorëve e specialistëve brenda Ministrisë së Drejtësisë, të cilët do caktohen nga ministri Ulsimanja. Drejtori i drejtorisë dhe specialistët në drejtorin që mbulon njësinë operacionale të verifikimit të patronazhistëve antikorrupsion në terren, do marrin nga 750.000 lekë pagë të veçantë çdo muaj, mbi pagat që kanë. Drejtori i përgjithshëm, drejtori i drejtorisë, përgjegjësi i sektorit dhe specialistët që do trajnojnë rrjetin e patronazhistëve antikorrupsion, do marrin nga 600.000 lekë pagë të veçantë çdo muaj mbi pagat që kanë. Drejtori i drejtorisë dhe përgjegjësi i sektorit që do mbikëqyrin zbatimin e programit të luftës kundër korrupsionit qeveritar, do marrin nga 400.000 lekë pagë të veçantë çdo muaj mbi pagat që kanë. Po ç'është ky rjet për të cilin do jepen 900 milion lekë në muaj dhe 315 milion lekë paga shtesë për grupin mbikëqyrës të tyre? Siç e ka publikuar Pamfleti para 10 ditësh, ky është një rjet i quajtur koordinator antikorrupsion, i varur direkt nga kryeministri Rama dhe i mbikëqyrur nga ministri Ulsimanja që zbulojnë korrupsionin. Sipas vendimit të Ramës, këta do emërohen nga ministrat e drejtorët dhe bashkë me ta do gjurmojnë, zbulojnë vjedhjet që do bëjnë vetë ministra e drejtorët. Detyra e tyre është që pasi të zbulojnë rastet e korrupsionit, i konsultojnë me drejtorët e ministrat dhe pastaj i raportojnë te qendra e antikorrupsionit me kryetar ministrin Ulsimanja, i cili çdo 3 muaj do t'i raportojë te zëvendës kryeministri antikorrupsion Arben Ahmetaj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.